Oi, Yoshi. Ce mai poapăs Nicol fie bine mai tu? Anebo, e această de nouă să asta ies ca pisă. Ani ții că am et poapă, boba. Haide vre gruă unde o pușă pac. Ce ir va unire? Au leovă te. Păi va lua e po leovă da coza po. Edhe ti u mytë me këtë rong, gjithë ditën pa më nërë, edhe kur me u kryes për kryes. E po që me bo njëri, asë ispo ka kush, po dohet që ty be me nxera ato va që të gjë. Po valoj pe di se nuk kanë bon kogja ka la blake, sënë për këshyrmi po, pa to zbon për i dare i kemi, po dohet më munu më qështu që ka të mujmi. Jo, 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 pa to zbo heq, po me i këshyr kogja zarë, po hajtë se mirë është mirë. O, më ka kadal, kadal. Inshallah, veç shnejte në ebë zotise. Hajde qike, bobës, hajde ka dole. E, hajt bosh be qike, e me falë me njerë. Bof mirë, non? E, zotit rujt. E, Allah i trujt ty, inshallah, lëmë bëmsh gjithmonë. Nderet, non? Ani, bab, për një kafe të se përshkojnë në mrena. Ani, qike e me, shko. E, more njëri, u rret. Sa hura bëhot me ardhme në i lip dikush. U, vëlloj, po e gruve, po, ka vakti, po, heret është halon. Ti po thu herë të njëri, po vjetë po shkojnë, pasha zëti. Vjen dikush e lype, duhet me këqyre me rahatu dikun edhe këto. Po, moj grue, po, duhet me dhonë dikun e me rahatu. Po, që ka bojmë na dy që jesim, veç na dy, si dy gërnoqa. Po, që kena me bojnë njëri? Qështu e ka shkru zëti? Për neve, po edhe këto për e rahatu dikun nuk bën pasha zoti. Vjetë po shkojnë. E pasha zoti nuk e po tutna se këto trejat nuk po prisin shumë. O, Allahi, sa të mreni da morë mua kjo s'ku zënë me menu e diska me bova ki. Qështu të adish, po qushko bënaj bukën se të edhe me shpukën për punu në diska. Ani, ani, në përshkaj.
A në ullëm përshujmë pak e? Hajde se dhe pak nga kam e të njeri të kryme përshujmë bëllë. Si do kësha thome unë s'pak me përshuje dita gata për e krymë kata kata dalë. Ani, ani, që shtu shja bojmë. A ke moru i me vete e? Po. A që në ka pak të abim se të punu njerë e dhe dhe shtuot. Rue, djeka përseva ka dyrët e basegjim. Edhe po shikën e basegjim, ju ka rritë e qikë, ju ka bojë mirë për mashallah, i ljumë me ajë që mërë. Po brena fo ka huj, e mire, jeshme, me të natë mirët ish. Bele, valla, po, i ljumë me ajë që kona fo. Po të ndrejtë se, edhe, e mirë, edhe modhe, e shnush, e nërsh me besa. Me ditë me të përshëndete, me ditë me të nërruje me tënët. Po bre po, i lumi aj se ka në fakë. Po, baci gjej me njësani, qysh po mesin vetë, veç qatë qikë. Qëre, nasë bëmë përzi putë zotit, po, tja kesh fakull beli zotit, jala qikë. E këshin martuje. Besa, nështë a kështë mori e ropë të hajrit e i kështë këshu se ata dytë vetëm e ishin kuzalis. E dhona zotit të t'i njeri, te kishin pas djallë, po e kam veç qatë qikë. Po ajde qojmë e vazhdojmë edhe pak që ka në kametë. Valoj be gru, s'pedi, a pe vazhdojmë e punu mu, a po qojmë e s'pe shpije. Se diçka, hishtë është ka madonë sot e dele valoj.